Në fakt, një ranë e Partisë Demokratike drejtohet nga Sali Berisha, ndërko pjesa tjetër drejtohet nga Lulzim Basha. Nga një ranë, Sali Berisha në 33 vite pjesë politikës ish kryeministër, në zgjedhjet cilat janë zhvilluar, ka marrë rezultatet e tij edhe pse cilëson si vjedhje të zgjedhjeve. Nga ana tjetër, Lulzim Basha, që nga 2013 kryetari i PD-s, duke humbur disa palë zgjedhje. Zoti Basha, a jeni konshient ose ndjeni një lloj përgjegjësie si ju dhe zoti Berisha e kanë bërë këtë pyetje, se dy persona të cilët po e dëmtoni fort Partinë Demokratike, jeni ju dhe ish kryeministri, duke lënë mundësi kryeministrit Rama që në 2025-ën të qeverisë për 4 mandat radhazi? Osman, e kam dëgjuar këtë tezë. Është një tezë që qarkullon, pra nga një i tretë që thotë pasi nuk njeh Partinë Demokratike Zyrtare, pasi nuk njeh kryetarin e Partisë Demokratike Zyrtare, heq shenjën e barazimit. Jo, nuk ka barazim. Zoti Berisha ka zgjedhur rrugën e tij. Dhe ka patur arsyet e tij të bëjë këtë zgjedhje. Për mua zgjedhja ka qenë e gabuar. Unë këtë ja kam thënë. Çfarë kam pas për t'ia thënë? Ja kam thënë. Zgjedhja ka qenë e gabuar për të, për familjen e tij dhe për demokratët. Por me thënë të drejtën, me që e hapëm këtë, fajin më të madh nuk ja vënë atij, se e kuptoj që gjykimi i tij është errësuar në momentet që u morën vendimet ndaj tij. Natyrisht që ka përgjegjësi, se një burr shteti që ka qenë president, ka qenë kryeminist, nuk mund të bie në prerjen e emocioneve të marr vendime të tilla dhe pastaj të shkaktoj dëm që shkaktoi 2 vite me radhë me gjuhën e urrëties, linçimit, përçarjes etj etj. Po fajin më të madh e kanë ata, të cilët bën sikur shkuan tek Sali Berisha sepse u dishte barku për të. Po fakti janë njerëz që kanë anatemuar pas krave për vite me radhë. Që s'ka në gjë pa i thënë. Edhe kur ishte kryeministër. Dhe ne e dim që s'kan shkuar atje për Sali Berishën. As për demokratët. Kan shkuar atje për veten e tyre. Kan shkuar atje për veten e tyre sepse në disa raste ishte kujti unë, ishin të tetët e donin të ishin të tretët. Kan shkuar sepse besonin që ai stan kishte bulmet më të mirë. Kan shkuar për veten e tyre, kan shkuar për egoizëm. Dhe këta janë vendimet pafashme të cilat i paguajnë dhe sot e kësaj ditë demokratët. Vendimet me kosto që ka marrë personalisht, dhe ka marrë kosto personale. Sa kam punuar me Sali Berishën, unë s'kam punuar këta. Sa janë kujdesur 10 vite, nga viti 2013, për të ruajtur, apo 8 vite, për të ruajtur imazhin e ti, trashëgiminë e ti politike, kur ta e përqeshnin, por ishte një moment që duhet zgjidhja, midis mirënjohjes, ndaj cilës është vetmja që kam qenë peng, ka qenë mirënjohja ndaj ti, dhe nevojës për të lëvizur përpara. Nevojës për të shpëtuar gjithë shpimin e demokratëve dhe kemi paguar një çmim të jashtëzakonshëm, unë i pari dhe Partia Demokratike. Po të mendoja për veten time, siç menduan këta, sot nuk do të kishte Parti Demokratike zyrtare euroatlantike pro-perëndimore. Do të ishte e gjitha e pashpresë dhe e tretur, siç është i tretur rithemelimi pas vendimeve të gabuara, të tmerrshme do të thoja, që ndërmori i pari i tij. Kështu që kujdo që bën llogari personale, i kujtoj fatin e këtyre që bën llogari personale dhe sot janë zhytur në sindromin e Bixhoçiut. Hidh, humb, hajtë ta hedhim dhe njëherë, ta hedhim dhe njëherë. Është një hink e cila nuk ka, në fund fare, nuk ju ofron asnjë zgjidhje. Kjo është dhe arsyeja pse shumë demokratë, nga ta që s'kam parë interesin e tyre të ngushtë, po kam besuar ndoshta me drejt për një moment, narrativën që për 6 muaj revolucionit do ta shporte, do ta kërrente Edi Ramën, tani kanë kthyer syt nga Partia Demokratike, janë angazhuar me strukturat e Partisë Demokratike, për të bërë të mundur që dalim nga ky rreth vicios dhe të japim fund alibis me cilën Edi Rama vazhdon të mbaj opinionin publik në retorikën e papranueshme të mos dhënë llogari për zullumet e pafundë ndaj njerëzve dhe të sabotimit të aspiratave kombëtare, siç është ajo e një sistemi zgjedhor të drejtë dhe të pranueshëm për gjithë shqiptarët.